Qyteti Ilaçit prej pasdites së të premtes dhe gjatë gjithë ditës së shtunë është mbipopulluar prej peregrinëve. Të ardhur nga gjithë vendi, Kosova, Malezi dhe Maqedonia kanë vizituar kishën e Shnanoit, një ndër vendet më të frekuentuara të peregrinazhit në Evropë. Sot përfundon rituali 13 të martave, duke shënuar ditën e Shnanoit, që festohej edhe në kohën e diktaturës, por besimtarët në atë periudhë kryenin fsherazi, ritet në kish. Ju realizua ndra ka çunin në Greqi, shkon e vjen i martuar, e ama ka vdekur tashti. O do më thënë, unë e kam provë, edhe fëmine kam bajt vetë në kohë për shku kam qenë fshak. Kam ardhur më qefta se po ta menin vesh në fustin branda. Për të na plosuar dëshirën, për mbarësi, shëndet, jetë. Kemi dëgju që bën mirësi, për shdo gjë që t'i plotëson dëshira, të shdo allë që ka. Edhe ne vi me besim të plotë. Gjdo ditë martë më do shpirti më ardhë, edhe që atë thamë, ka bon vrikulli, anë ardhë njërzit pas sy, kanë ikë në regullë, kanë ardhë njërzit paralizum, kanë ikë në regullë. Kisha e Shnandojt, daton rreth 8 shekuj më parë, ku kleri Franceskanu vendosë në kishën e Laçit Sebaste, dhe soli devocionin e Shnanoit të Padovës. Pas viteve 90, kjo kishë është bërë simboli vizitorve nga gjithë vendi dhe mendohet se gjatë dy ditve do kryen rritet fetare rreth 1 milion peregrin. Në mërvajtjen e këtij peregrinazhi janë angazhuar dhe forcat e policisë së Kurbinit.